ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. تدرب الغزر për të vazhduar aty ku e lam në herën e kaluar. Në herën e kaluar të reguam atë që ndodhi me Hatib ibn Ebi Belta'an, radhiallahu an, cili bërë një gabim për rënd, tentoi që të informon të Kurejshët rreth luftës që kishtë ndërmer të pejgamiri a.s. kundra tyra. Ne kemi përmendur njështë detajet të këti të regimi në herën e kaluar, por kam betur të përmendim dhe faktin se Imam al-Bukhari, rahimahullahu ta'ala, e ka përmendur në disa vente të sahihut e ti këtë hadith, dhe e ka përmendur dhe në një temë ku thotë, ata të cilët nuk e quajnë qafir atë që gabimisht me interpretim ose nga padituria quajnë munafik ose qafir një musliman. Këtu Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ka për qëllim faktin që Umeri radhiyallahu anhu kur i tha Hatibit që ti je munafik, gaboi me interpretim. Se për këtë arsye ka përmendur hadithin në këtë kapitull. Pra kjo nënkupton se Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala e konsideron gjykimin e dhënë nga Umeri radhiyallahu anhu ndaj Hatibit si gabim. Si gabim për shkak të interpretimit. Këtë hadith Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ka përmendur dhe në bab al-Mutawilin, interpretuesit. Dhe edhe këtu e ka përmendur normalisht me të njëjtin kuptim, sepse Umeri radhiyallahu anhu gabimisht tha për Hatibin munafik. Por Umeri radhiyallahu anhu e tha me interpretim. Domethënë nga mëdyshja nga veprimi që bëri Hatibi, mendoi se ndoshta këtë veprim nuk mund ta bënte vetë një munafik. Por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pasi kërkoi sqarim nga Hatibi radhiyallahu an, bëri të qartë se ky ishte një gjunah i madh, ky që bëri Hatibi radhiyallahu an, dhe që falej nga Allahu i lartuar për shkak se Hatibi kishte marrë pjesë në luftën e Bedrit. Do të përmendim dhe një hadith tjetër, i cili padyshim thet për mëshirën e madhe të Zotit madhërisëm, thet për mirësitë e mëdha të Allahut të lartësuar, dhe se në mëshirën e Allahut të lartësuar ditën e gjykimit do të përfshihen të gjithë ata të cilët kanë vdekur në tauhid, edhe pse kanë bërë gjunahe të mëdha, edhe pse disa detyra të rëndësishme fetare kanë lënë pas dore. Pra, përderisa ata kanë vdekur në tauhid si njësues të Allahut të lartësuar, ata njerëzit kanë për të shpëtuar nga zjarri i xhehenemit. Është një hadith të cilin transmeton Ebu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, i cili thotë, kur të shpëtojnë besimtarët nga zjarri i xhehenemit dhe të sigurohen,
Ata do t'i kërkojnë Allahut të lartësuar që të shpëtoj vëllezërit e tyre musliman të cilët kanë shkuar në zjarrin e xhehenemit. Sepse ka dhe gjunahqarë të cilët do dënohen në zjarë. Ata që dënohen në zjarë janë ose qafira të cilët do të qëndrojnë për gjithmonë, ose janë gjunahqarë të cilët kanë për të qëndruar përkohësisht. Dhe besimtarët i kërkojnë Allahut të lartësuar që gjunahqarët që kanë qenë me ta, të cilët kanë falu namaz me ta, kanë agjëruar me ta, kanë dhënë sadaka, kanë kryer haxh, kanë kryer haxhin, kanë bërë dhe gjihad. U thot, pra ata i thonë Allahu subhanahu wa ta'ala, i kërkojnë Allahu të lartësuar, i lutën Zotit që t'i shpëtojnë nga zjarri i xhehenemit. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka përmendur se ata do t'i kërkojnë, do t'i luten fort Allahut të lartësuar për të shpëtuar. Ai sa, domethënë, profeti sallallahu alaihi wasallam ka përmendur se kërkojnë në një formë edhe me ngulmim të madh, ndoshta dhe me më shumë ngulmim se sa kërkon ndonjëri prej nesh borxhin nga borxhliu në këtë dynjë. Thonë, o Zoti ynë, vëllezërit tanë kanë qenë me ne, falë namaz me ne, agjerojnë me ne, kanë kryer haxhin me ne dhe kanë qenë gjihad me ne. Kërkojmë që të shpëtosh me zjarri i xhehenemit. Atëherë Allahu lartësuar u jep leje që të shkojnë dhe të nxjerrin nga zjarri i xhehenemit. Besimtarët shkojnë dhe i njohin nga format e tyre, sepse zjarri i xhehenemit nuk ka për të djegur fytyrat e tyre. Vendet e sejdës nuk i djeg zjarri i xhehenemit. Ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, la ta'kulun naru suwarahum au lam taghshal wajha. Pra, zjarri i xhehenemit nuk ka për të ngrënë, nuk ka për të djegur fytyrat e tyre. Sipas një variante tjetër thotë, nuk ka për të mbuluar, nuk ka për të djegur fytyrat e tyre. Dhe me këtë shenjë besimtarët, të cilët ndodhen në xhenet, arrin të njohin vëllezërit e tyre gjinahqarë, të cilët kanë pas falë namaz, kanë agjëruar, kanë kryer haxhin, kanë bërë gjihadin, por për shkak të gjunaheve të mëdha, të cilat Zoti madhërisht nuk u ka falur, kanë përfunduar në zjarrin e xhehenemit. E kështu i nxjerrin nga zjarri i xhehenemit. Dhe i thon Allahu te lartësuar, o Zot, i nxorëm të gjithë ata të cilët ne njihnim. Të gjithë ata që njihnim, i nxorëm nga zjarri i xhehenemit. Dhe në fakt nxjerrin shumë njerëz. Atëherë, Allahu lartësuar u thot, shkoni dhe nxirrni nga zjarri i xhehenemit ata të cilët kanë qoftë edhe një mithqal dinari min el iman. Qoftë edhe sa një dinar, dinari ishte një parë prej ari. Qoftë edhe sa një dinar, o Abdulaziz, mos më thuaj shumë. Qoftë edhe sa një dinar, ar, do të thotë një dinar për besimin. Pra ai që ka në zemrën e tij qoftë edhe një dinar besim, pra ai sa një dinar besim, nxjerrin nga zjarri i xhehenemit. Dhe kështu shkojnë edhe nxjerrin edhe këta. Nxjerrin shumë njerëz. Dhe i thonë Allahu të lartësuar, o Zot, të gjithë ata që na the, i nxorën dhe nuk lam asnjë në zjarrin e xhehenemit që kishte qoftë edhe sa një dinar besimin në zemrën e tij. Pra sa vullimin një pare e dinari besimin në zemrën e tij. Ta në linë pyetja. Këta të cilët dalin si dorë e dytë për gjunahqarëve. A e falin namazin apo jo? Përgjigja është, kuptohet që këta nuk kanë qenë për namazlive. Se po të ishin për namazlive, do të kishin dalë me dorën e parë që besimtarët të ndjerin nga zjarë e xhehenemit. Kështu që ky është argumenti pa diskutushëm. Mbi faktin se nga zjarri i xhehenemit kanë për të shpëtuar edhe njerëz të cilët nuk kanë falur namazin, që e kanë lënë nga dembelizmi, duke pranuar obligueshmërinë e namazit, duke pranuar që e kanë detyrë namazin, por e kanë lënë nga dembelizmi. Këta muslimanë, të cilët normalisht kanë vdekur në tauhid, kanë për të dalë nga zjarri i xhehenemit, sepse në dorën e parë dalin edhe që kanë falë namaz. Pastaj kush mbetet për dalë? Pa të diskutim që mbeten ata të cilët nuk kanë falë namaz. Kjo që argumenti është shumë i qartë. E kështu pra dalin ata të cilët
kam patur në zemrët e tyre qoftë dhe sa një dinar për besimit, për imanit. Pastaj, Allahu lartuar thot shkoni dhe nxirrni ata cilët kanë patur në zemrët e tyre qoftë edhe sa peshon një gjysmë dinari besim. Besimtarë shkojnë dhe nxjerrin edhe këta. Dhe thonë o Zot, i nxorëm ata për cilët na urdhërove. Dhe nuk kemi lënë asnjë që ka në zemrën e tij ajsa një gjysmë dinari besim. Pastaj Allahu lartuar u thot shkoni dhe nxjerrni nga zjarri i xhehenemit. Ata cilët kanë qoftë edhe një grimës besimi, sa një milingon besimi. Shkojnë në gjerë në dhe këta. Në gjerë në zjarë gjehenemit. Edhe thunë o Zotë, në gjerë në dhe këta në zjarë gjehenemit, dhe nuk kam betur më njëri që ka kajrë në zjarë në gjehenemit. Atëherë Allahu lartuar ka për të thanë, shefaatil me laike, o shefa'an nëbijun, o shefa'an mu'minun, o bëkje shefa'atu arhamir rahimin, ka ndërmjetësuar me lajket, ndërmjetësuan pejgamerët, ndërmjetësuan besimtarët, dhe ka mbetur vetëm ndërmjetësimi i mëshiruesit më të madh. I më të mëshirë është një të mëshiruesve. Dhe atëherë Allahu i lartësuar do të marrë një grusht në zjarë e gjehenemit. Një grusht njerëzit të cilët nuk kanë bërë asë një farë të mire, si kuse përmendet në hadith. Lem një amelu khejrën këtës. I nxjerë në zjarë e gjehenemit. Këta njerëz janë djegur dhe janë shkrumbuar në zjarë, kritësisht. Nxjerë në zjarë e gjehenemit dhe dërgohen pra një lumi, pra një ujë që quhet Nehru al-Hayat, uji i jetës. Dhe banorët e xhennetit do t'u hedhin prej këtij uji dhe do të rigjallërohet trupi i tyre. Do të rigjallërohet tamam si puna e farës, ka përmendur pejgamberi alayhisalatu wassalam si ajo fara të cilës i shkon uji që ka vërsuar dhe mbim. Po kështu kanë me u rigjallëruar të njërës. Dhe Allahu lartësuar do t'i çojë në xhenet. Trupi tyre do të shkëlqej si margaritar. Në qafat e tyre do të kenë një vul, në të cilën shënohet haula ju utaqa urrahman. Këta janë të liruarit e gjithë mëshirshmit në zjarri i xhenemit. Për këta e njëzit që i ka liruar i gjithë mëshirshmi në zjarë e gjehenemit. Besimtarët kanë për të thënë, Allahu lartësuar në zori njëz në zjarë e gjehenemit pa bërë asë një farë të mire, pa afruar asë një farë të mire. Dhe Allahu lartësuar dhe të thotë këtyre që shpëtuan së fundi në zjarë e gjehenemit, hyni në gjenet. Dhe ju do të gjeni aty, gjithçka që kërkoni dhe gjithçka që ëndërroni e dëshironi. Dhe edhe njëherë sa ajo që ëndërruat dhe kërkuat, apo që ëndërroni dhe kërkoni. Pra edhe njëherë sa ajo që shikoni dhe ëndërroni. Sa ajo që keni kërkuar dhe ëndërruar. Dhe pastaj ata do të thonë, pra këta cilët të fundën si dora e fundit në xhenet. Do thonë, o Zotë ynë, në ke dhenë atë që nuk e ke dhenë askujt. Allahu i lartësuar do të thotë, a tu japë diçka që është edhe më mirë se kjo. Thonë, kush është ajo, Zotë? Thonë, është kënaqësia, thotë është kënaqësia ime. Unë do të kënaqem me ju, do të jem gjithmonë i kënaqur, dhe s'kam për të hidhuruar me ju kurrë. Ata cilët dalin, si pjesat i grushtit që i nxjerr Allahu i lartësuar nga zjarri i xhehenemit, normalisht që kanë dhëpun e tauhid, kanë qenë njësues të Zotit, se po të kishin vdekur i dhujtar, po të kishin vdekur qafira, nuk dhe të kishin shpëtuar kur nga zjarri i xhehenemit. Pra natyrisht që ata kanë dhëpun e tauhid. Pra ne për shembull përmendet në hadithe tjera, se pejgamberi alayhis salatu wassalam i bie në sejdë Allahut të lartësuar.
Dhe Allahu lartësuar i thotë o Muhammed, ngrije kokën. Kërko që të pranohet lutja jote. Ndërmjetëso që të pranohet ndërmjetësimi ytë. Atëherë, Muhammedi a.s. ka përthënë, o Allah, më jep leje që të dalim nga zjarë e gjehennemit ata të cilët kanë thënë, la ilaha illallah. Allahu lartësuar dhe thotë, wa izzeti, wa gjelali, wa kibriyai, wa azameti, le u khrijën në minha në në kale, la ilaha illallah. Thot, betohem në krenarin time, në madhrin time, në fushim time, unë do t'i nxjerë në zjarë gjehenemit atat cilët kanë thënë, la ilaha illallah. Pra ata që kanë vdekur në tauhid, kanë për të shpëtuar pa diskutim në zjarë gjehenemit, sepse hadithi është shumë i qartë. Këta njërës kanë adhuruar Zotë nuk kanë bërë shokat i nadhurim, pra kanë vdekë në tauhid, kanë patur originën në besimit, bazën e besimit në zemrët e tyre, dhe në bazën e kherit në zemrët e tyre, dhe natyrisht kanë bërë dhe një farë i badetja, apo një farë punët mirë, sepse origina e besimit bën që të kemë edhe një farë punë të mirë. Këtë këtil janë të njërë të cilës kanë të të shpëtuar nga zjarë e gjehenemit. Në këtë hadith, në hadith në Busaidit të cilin e përmendëm, do më thamë përmendëm se Muhammedi a.s. ka thënë, ose ka thënë Busaidi l-Khudri radhiyallahu anhu, dhe kush nuk i beson kësaj, letë lezoj fjallën e Allahu të lartuar, inna Allahe la jazlimu mithqale dharra, in teku hasenetan, ju dhaifha, o ju ti min ledunhu e gjren azima. Dhe kush nuk i beson kësaj, letë lezoj fjallën e Allahu të lartuar, Allahu lartuar nuk bën pa drejtësi qoftë dhe sa një grinës. Në qoftë sa e do tjetë diçka e mirë, ju do ifha, Allah du të shumë pishoj, edhe do të dhuroj mirësit të më bahë. Pra, Allah u lartësuar nuk i bën pa drejtësi njëri u. Edhe me qovë sa i ka sa një milingon, sa një grim vestimin në zemën e ti, a i ka për të shpëtuar nga zjarë e gjehenemit, dhe do të bahat banoj gjennetit. Përderi sa njëri u ka qovë sa dhe një grim vestimi, dhe shpëtuar nga zjarë e gjehenemit, sepse hadithi është shumë i qartë. Le të përmendim tani një hadith tjetër, i cili dëshmon se lënës i namazit nga dëmbelizmi nuk quhet qafir. Dhe në qoftë se Allahu lartësuar nuk do t'ia falë gjunahin në ditën e gjykimit, ai do të vuaj dënimin e zjarrit të xhehenemit, por pastaj me ndërmjetësim në ndërmjetësuesve do të dalë nga zjarri i xhehenemit dhe do të bëhet banor i xhenetit, përderisa ka vdekur në tauhid. Ubadah ibn Samit radhiyallahu anhu tregon se ka dëgjuar profetin sallallahu alaihi wasallam duke thënë: "Khamsu salawatin katabahunna Allahu 'ala al-'ibad. Faman lam yudayya shay'an minhunna istikhfafan bihaqqihinna kana له عهد من الله أن يدخله الجنة ومن لم يفعل فليس له عهد من الله إن شاء عذبه وإن شاء أدخله الجنة بس نمازة وقدر أبليقيم الله لأتوار نيرزبا كوشي فالتو رغلش دوك المسلم جان فزدور بكرة أيكا فرمتين نغا الله لأتوار سدوتا بيفر بانور بجنة كوش نوكي فالة Kush nuk i falë namazet, nuk ka premtim nga Allahu lartësuar. Nëse dëshiron, Allahu e falë. E nëse nuk dëshiron, dhe ta bëjë për banove të zjarët e gjehenemit. Kjo hadith thotë se Allahu lartësuar u ka bërë detyrë njerëzve 5 namazet. Kush i falë? Kush i falë rregullisht namazet? Allahu i premton se dhe ta bëjë për banove të gjehenemit. E kush nuk i falë 5 namazet rregullisht? Nuk e ka të premtim nga Allahu lartësuar.
Nëse dëshiron Allahu, e falë. E nëse nuk dëshiron, do të ndërshkojë në zjarrin e xhehenemit. Nëse dëshiron Zoti e dënon, e nëse nuk dëshiron, ja fal gjunahet dhe e bën për banorët e xhenetit. Fakti që ai i cili lë namazin, sikur se kuptohet nga ky hadith, do të jetë në ndëshirën e Allahut të lartuar në ditën e gjykimit. Nëse dëshiron e fal, e nëse nuk dëshiron e ndërshkon, do të thotë që ky konsiderohet për gjunahtarëve të mëdhej. Po jo shafirë. Dhe këj njeri nëse dënohet në zjarë e gjehenemit, do të danë për ti. Sepse po të ishe shafirë, nuk do të ishte në ndëshirën, nuk do të ishte, do më thënë, mëkate i ti në ndëshirën e Zotit në ditë një gjykimit, nëse dëshiron të e falte, e nëse dëshiron të e ndëshkon të e. Gjunahet i nuk mund të fali kur, a i për gjithmonë do të ishe në zjarë e gjehenemit. Sepse si përse dihet, Allahu i lartuar nuk fal. Nëse njeriu vdes në shirk, nëse njeriu vdes i dhujtar, vdes kafir, Zoti nuk ka për ta falur. Gjithmonë ai do të jetë në zjarrin e xhehenemit. Ndërsa për vetë shirkut, Allahu i lartuar fal çfarë të dëshirojë për gjunaheve. Dhe nëse gjunaqtarët kanë vdekur cilët kanë vdekur në tauhid do të hyjnë në zjarrin e xhehenemit, një ditë kanë përdalë për ti. Allahu i lartuar thotë në Kur'an inna Allaha La yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma dun zalika liman yasha. Allahu lartuar nuk fal nëse njeriu i bën shok atij. Ndërsa përveç shirkut, gjunahet e tjera veç shirkut, fal çfarë të dëshirojë për tyra. Kështu që lënia e namazit përfshihet në ato gjunahe të cilat Allahu lartuar mund t'ia fal në ditën e gjykimit. E nëse nuk ia fal, do të dënohet në zjarrin e xhehenemit. Në zjarë në gjëhenim që të pastrohet në gjunahin dhe pastaj në ndërmjetësimin e ndërmjetësuesve ka për të dalë në zjarë në gjëhenim dhe do të bëhet banu e gjëhenetit. Dikush mund të thotë, e vërtetër që ky hadith të regon se lënë se i namazit, a i që lënë namazit, përfshihet në atë kategori, që nëse dëshiron Allahu afal gjunahin ditën e gjykimit. E nëse nuk dëshiron, i dënon dhe pastaj dal nga zjarri. Por këtu nuk flitet për ata cilët e lën krejtësisht namazin. Flitet për ata cilët nuk e falën rregullisht namazin. E falën ndonjëherë dhe e lën ndonjëherë. Përgjigja, edhe sikur pavarësisht se hadithi thotë kështu, themel lëm je falë, kush nuk e bën, pra nuk e fal namazet rregullisht, si do thotë se i lën namazet, qoftë pjesërisht, apo krejtësisht, a i përfshihet në të që ne e përmendëm. Por edhe në qoftë të se, do të pranohi fakti që ky hadith flet vetëm për ata cilët nuk falën rregullisht. Që falën disa namaze e i lënë disa namaze. Përsëri, hadithi dëshmon se ata cilët e lënë namazin në dembelizmi, qoftë edhe, që në thonë, krejtë namazin, e lënë, por bëjnë punë tjerë, për shumë falin gjumanë, falin në i baramë, falin baramin, apo agjërojnë Ramazanin, pra bëjnë në i farë punët mirë, bëjnë në i farë i bateti, këta njërës përsëri përfshihen në atat cilët nëse dëshëron Allahu i dënon e nëse nuk dëshëron vë falë gjunahe. Por edhe nëse do të dënohen, për dhejsa kam tek në të uhit që musliman dhe të shpëtojnë në zjarë i gjehenemit. Arsia kush është? Sepse nëse personit do thotë që kush e fal namazin më njëherë dhe e lën më njëherë quhet musliman. Ndërsa ai që e lën krejtësisht nuk quhet musliman. Do t'i themi kush është kriteri për të dalluar atë që është musliman nga ai që nuk është musliman. Pra sa duhet të jetë namaz, numri i namazeve që duhet falë njëriu si kriter që të dallohet ai që është musliman nga ai që nuk është musliman. Nëse do të thotë për shembull minimumi duhet të falë 3 namazë në ditë. Do të themi ku dallon nga ai që fal 2 namaze. Përse duhet quhet musliman ai që fal 3 namaze dhe jo ai që fal 2 namaze? Sepse edhe kjo mund të ndodhë. Gjykatësi mund të ndodhë përballë këtij fakti. Mendon që ai që e lën ndonjëherë namazin dhe e fal ndonjëherë quhet musliman.
ndërsa ai që e le krejtësisht nuk quhet musliman. Por tani, në qoftë se vjen dikush që ka fal dy namazë dhe jo tre, me çfarë kriterie do të bëjnë dallimin? Pra duhet një kriter për të bërë dallimin. Nëse do thotë edhe ato që fal dy namazë do ta quajnë musliman, themi po ku dallon ai nga ai që fal vetëm një namaz? Nëse do thotë edhe ato që fal një namaz ditës do ta quajnë musliman. Përderisa fal një namaz. Do të themi ku dallon? Kush është kriteri për të bërë dallimin mes këtij dhe mes atij që falet një herë në dy ditë? Duhet një kriter. Sepse është arbitraritet të thuash për një person që fal një namaz ditë që ky është musliman, dhe për atë që fal një namaz në dy ditë, se ka dhe njerëz tillë, të thuash që ky nuk është musliman. Nëse do thotë e pranojmë dhe atë që fal një herë në dy ditë që është musliman, do themi, u dallon ky nga ai që falet një herë në javë? Përse atë që falet një herë në dy ditë e quajnë musliman dhe atë që falet një herë në javë nuk e quajnë musliman? Ku është kriteri që bën dallimin? Nëse do thotë edhe ai që fal një namaz në javë do ta quajë musliman, themi, përse këtë ta quajë musliman dhe atë që fal xhuman e që e pranon obligimin e namazit dhe që thotë un kam për të falur, ti po e shtyt nga dembelizmi, përse mos e quajë musliman? Ku është dallimi? Pastaj mund të themi ndryshe. Përse atë që falet një herë në javë, do më thënë, ku është dallimi mes atij që falet një herë në javë dhe atij që falet një herë në muaj? Përderisa fal namaz një herë në muaj? Përse nuk lejohet ta përjashtosh në Islamin në mënyrë arbitrare? Duhet kriter, duhet argument që të bësh dallimin mes kësaj kategorie dhe atyre që falen një herë në muaj. Pra, zimgjiri gjithë kësaj është se patjetër duhet të pranojmë faktin se një musliman që pranon se namazin e ka detyrë dhe që thot se kam për të falur, mirë po ashtyn nga dembelizmi, nuk do të quhet qafir, përveç nëse deklaron se namazin nuk e ka detyrë, pra përgjinishtron obligueshmërinë e namazit. Ky është kriteri, nuk mund ketë kriter tjetër. Ose, në qoftë se ka ndonjë fakt, ka ndonjë dëshmi, apo ka ndonjë shenjë që dëshmon se ky njeri nuk ka besim për brenda zemrës së tij. Për shembull, në qoftë se thotë, unë e pranoj namazin që është detyrë, por nuk kam për të falur kurrë. Ky njeri nuk është musliman, sepse nuk e pranon namazin si detyrë. Ky është mospërfillës, është kokfor. Edhe ky është kufrul ibaul istikbar, të mos pranosh një detyrë fetare. Ose për shembull, në qoftë se vjen para shpatës, dhe i thuat, o do të falësh namaz? Ose në të kundërt, do të britesh. Dhe ai i thot, unë e pranoj që namazin e kam detyrë, mirë po s'kam për të falur. Edhe i hiqet koka. Ky njeri, nëse vritet me këtë gjendje, vritet si qafir, jo si musliman. Gjithmonë është fjala kur zbatohen ligjet e shëriatit, në një vend ku vetojnë ligjet e shëriatit. Ata cilët kanë autoritetin e zbatimit ligjeve të shëriatit, e marrën atë që lënë namazin dhe kërkojnë për ligjet falet. E në rast se ai refuzon që të falet edhe pse vjen para shpatës, atëherë ai quhet kafir, sepse një njeri i tillë nuk mundet që të ketë besim në namazin, që të jetë besimtar në zemrën e tij dhe të lënë këtë detyrë madhore. Kjo është fare e qartë. Edhe kështu mund të shpjegohen edhe mjaft thënie të cilat kanë ardhur nga fare të këtij ummeti. Për shembull, ka thënë Ishaq Rahawi, thotë, në qoftë se dikush refuzon që të falë namazin, ai, do më thënë, deri sa del koha e tij, ai quhet qafir. Kuptohet, do më thënë, këtu, që qëllimi i tij është në qoftë se kërkohet për tij që të falë namazin, dhe vihet para dispozitës penale të lënës së namazit, e megjithatë refuzon që të falë namazin, ky njeri, si qafir, Zoti na ruaj. Por çfarë mund të themi për hadith në pejgamberit alayhi salatu wassalam, të cilin e transmeton Jabir ibn Abdullah radhiyallahu an, baina ar-rajuli wa baina al-kufri wa ash-shirki tarku as-salah. Faman tarakaha faqad kafar. Ndërmjet burrit dhe kufrit ose shirkut është lënia e namazit. Kush e lën namazin, ai bën kufër. Përgjigja është se ky hadith
Flet për të gjeni që ne e përmendëm. Më thënë, për rastin kur përgjënjështron, ose rekuzon që të falë namazin, pas i kërkohet për ti që të falë namazin, ose nuk pranon obliguesh mërë namazit, ose e thot që nuk kam të falë u kur. Pra, ka të bëjmë përgjënjështruesin, ose për atë personit cili ka dhenë shenjat mjaftushme se nuk është besimtar në namazin. Nuk ka frit në Zotin, nuk ka dashuri për Zotin, subhanahu wa ta'ala. Ose mund të themi se këtë hadith flet për kufër amelit, për kufër në vepër. Më thanë që lënia e namazit është një kufër, është një vepër kufri. Dhe dije që besimtari, dije që njeriu mund të jetë musliman, mund të ketë bazën e besimit në zemër, e me gjitha të bëndë një vepër kufër. Si kusë është piri alkoholit, është vjedhja, është moraliteti, është marrëdhënjet me gruan gjatë periudhës menstruacioneve, e tjerë, ose është vrasja muslimanët, vepra këto të cilat shëriati që në kufër. Këto gjëra në qovë se një musliman i banë, duke mos i quaj të si të lejush në si të lishme, pra e di se janë haram, dhe i vepran, këto janë vepra kufri, këj njeri quat gjinafqari mas, besimit i është i mangët, por nuk quat jo musliman. E këtil mund shpjego, i këtil mund shpjego dhe këj hadithi pejgamberit a.s. Me gjithë se variant i parë është më i mundshëm, që hadithet flasë për rastin kur njeriu përgjënjeshtron lënien e namazit, obligueshmëri në namazit, ose kërkohet për ti që të falë namazin dhe refuzon falin e namazit. Në fakt edhe i gjmarën umma, dëshmon për këtë që po themi. Sepse Ebu'l-Faraj, Abdurrahman ibn Qudam al-Maqdisi, në librin e Shërfë al-Kebir, ka përmendur se muslimanët gjatë gjithë kohrave, pra nuk ka ndodhur ndonjëherë në historinë islame, thot ai në kohën e vet, që të mos i jetë falur namazi xhenazës një personi që ka lënë namazin nga dembelizmi. Një muslimani që ka lënë namazin nga dembelizmi. Apo që të mos ketë trashëguar, e të mos ketë trashëguar nga pasardhësit e tij apo nga trashëgimtarët e tij. Apo që të jetë ndarë gruaja për të shtatë. Thot nuk dihet ke ndodhur një gjë e tillë ndonjëherë. Brez pas brezi. Megjithëse ata të cilët kanë lënë namazin kanë qenë të shumtë. Ata që lënë namazin në çdo kohë, në çdo vend janë të shumtë. E megjithatë praktikisht muslimanët nuk i kanë quajtur qafira njerëz të tillë përveç në qoftë se do të vihen para organeve kompetente. Do të kërkojnë për tyre që të falë namazin. Në rast të refuzojnë falën namazit, atëherë do të fillojnë shkëpira. Dhe kjo çështje është shumë e qartë. Pra nuk ka ndodhur gjatë historisë islame që një person për shembull që ka falë xhuman, e ka pranuar që unë e kam detyrë të fal namazin dhe kam për të falur, mirë po e ka shtyrë dhe nuk e fal. Dhe i ka ardhur vdekja në këtë gjendje, nuk ka ndodhur që ti mos të falë namazin e xhenazës. Nuk ka ndodhur që ky person të quhej kafir. Kjo çështje është mjaft e qartë. Pastaj mund të sjellim edhe një argument tjetër. Vjen një delegacion te pejgamberi alayhissalatu wassalam dhe ndër të tjera i vënë sikur pejgamberit alayhissalatu wassalam që të falin vetëm një ose dy namaze në ditë. Një ose dy namaze në ditë. Pejgamberi alayhissalatu wassalam e pranoi kushtin e tyre. Tani si është mundur që pejgamberi alayhissalatu wassalam e pranoi këtë kusht? Dhe kur e pyetën shokët e tij sa që ata kanë për të falur, do t'japin sadaka dhe do të marrin pjesë në xhihad. Kjo vëllezër musliman dëshmon se jo vetëm që ai i cili lën ndonjë namaz do quhet kafir, në qoftë se pranon obligueshmërinë në namazit, por kur të ftojmë njerëz në fenë islame duhet që ti tuamsojmë atyre rregullat e fesë në mënyrë graduale. Nuk është e thënë që ti mësojmë njeriu fenë islame një herësh. Prandaj për shembull në vendin tonë ata të cilët pranojnë Islamin fillojnë për shembull me një baram fillimisht.
Pastaj i ngrihet besimi dhe fillon e falë gjunahet rregullisht. Më pas fal ndonjë namaz, pastaj 2-3 kështu me radhë derisa i fal namazet rregullisht. Ky është realitet. Ne nuk jetojmë në han. Nuk flasim gjëra të cilat nuk janë realitet. Ky është realiteti. Po të pyesë shumë për atyre të cilët sot janë namazit rregullt. Ti thua si ke filluar namazin? Do të thotë fillimisht falja ndonjë bara. Apo falja bara gjumon. Pastaj fillova me ndonjë namaz, pastaj u bëra musliman. Po e zonë të dikush filloj me baramet, edhe vdish. I pranon gjithë dhe detyrat, por i ka shty. A dhe të shumë musliman të apo jo? A dëshim që po. Një tjetër ka fillu me gjumajet dhe vdish. Vdish në glijen. Dhe e qujë musliman apo jo? Dhe të shumë musliman. Si pas të gjitha dëshmive të cilat i solën. Për kjo është realitet. Pastaj ka dhe shumë njerëz në për qytetet, në për fshatra, të cilët nuk e njohin vlerën e namazit. Edhe sipas atyre të cilëve më të madhët në Arabinë Saudite dhe në vende tjera i quajnë lëngën e namazit nga dembelizmi kafir. Mendoj se po sikur ta njihni realitetin e Shqipërisë dhe të mjaft zonave e fshatrave në Shqipëri. Do të gjykoni se në rast të ndonjëri prej tyre fal xhuman, le t'i falet namazit xhenazës, sepse këta njerëz nuk e njohin vlerën e namazit. Dhe vlen të përmendim këtu hadithin e pejgamberit alayhis salam të transmetuar nga Hudhejfe radhiyallahu anhu i cili thotë. Ka thënë pejgamberi alayhis salam, aleikum salam, do të vinë një kohë kur njerëz kur do të fshihet Islami, do të zhduket. Tamam sikur se zhduket ngjyra nga rroba. Sikur se zbehet ngjyra e rrobës, do të zbehen dhe mësimet, rregullat dhe ritet e fesë islame. Dhe njerëzit nuk do të binë ç'është namazi, ç'është zekati, ç'është agjërimi, ç'është haxhi. Do të mbeten pleqet e plaka të cilët thonë kemi gjetur prindrit tanë në këtë fjalë la ilaha illallah dhe ne e themi atë. Dhe gjithashtu thotë do të fshihet libri i Zotit në një natë dhe nuk ka për të mbetur prej tij asnjë ajet në tokë. Sepse do vinë kohën e fundit do të fshihet krejt Kurani. Do të hiqet nga mendjet, nga zemrat dhe nga mushafet. E do të mbeten vetëm të njerëz të cilët dinë la ilaha illallah. Dikush e pyeti Hudhejfen i tha, po çfarë do të bëj do vi atyre fjala la ilaha illallah? Përderisa ata nuk janë falur, ata nuk kanë agjëruar. Ata nuk kanë dhënë zekat, ata nuk kanë kryer haxh, ata nuk i njohin të punë. Hudhejfja nuk i dha përgjigje. E pyeti përsëri, prapë nuk i dha përgjigje. E pyeti për së treti, përsëri nuk i dha përgjigje. Dhe pastaj i thotë, "Tu ne xhihim në nar ja Sula." O Sula, kjo fjalë shpëton nga zjarri i xhehenemit. Tani po të vërejmë realitetin e mjaft njerëzve në përfshatra, të dalë nga regjimi komunist. Do të konstatojmë se janë një padituri të madhe. Shumë për tyre nuk e njohen vend islam. Dhe shumë për ne që merremi me fjalë dhe vendosim barrikada ndaj njëri tjetrit që të mos arrijmë që të përçojmë siç duhet fjalën e Zotit tek njerëzit. Shumë për ne që merremi me fjalën e njëri tjetrit, që gjurmojmë të metat e njëri tjetrit, nuk kemi arritur që të shkojmë të trokasim nëpër dyert e njerëzve. Ndërkohë që të krishterët nuk kanë dhënë asnjë shtëpi pa trokitur, pa iftuar në fejnë e tyre. Madje dhe në shtëpitë e hoxhollarëve. Më kujtohet se kam qenë në shtëpinë ti me para disa vitesh me një grup hoxhollarësh. Dhe kam hyrë njëri nga dëshmitarët e shejtanit. Me një guxim pa parë. Me traktet në dorë, hyri me snesh. Dhe kemi bërë dhe dialog me ta. Shikoni çfarë guximi që bën njerëzit e batënit. Kurse ne nuk kemi arritur të shkojmë në shumë fshatra. Ka njerëz që ndoshta dinë do më dhëmë, ndoshta falim vetëm i baram, ka që di fejnë. Do t'jam musliman, besoj Allah në ditë në gjykimit, dhe di fejnë një baram, nuk di ma tepër. Ka njerë të cilët falim një gjumazë, nuk ka folë kush për vlerë në namazët. Kjo është realitet. Përndaj, edhe si pas atyre të cilë dhe e quaj, lanësin e namazët qafirë, nuk do të duhet të nëzitohet për shumë njerës, pavarësisht se ne solën faktet të mjaftushme, për të mos e quajtur njeriu në qafir nëse e lën namazin nga dembelizmi. Përderisa ai e ka bazën e besimit,
përderisa është muahid, është njësuesi i Zotit madhërisëm, dhe bën një farë punë të mirë, për shembull fal në xhuma, agjiron, apo agjiron në ditë Ramazan, apo fal në Bayram, ky njeri është pjesë e ummetit tonë. Dhe ne jemi të gëzuar në vendin tonë që është pjesë e ummetit tonë se ne jemi pakis. Regjimi komunist la bën një dëm, një katastrofë të madhe në ummetin tonë, në vendin tonë. Dhe ne gëzohemi dhe me ato pak njerëz të cilët vinë dhe falin Bayramin. Dhe ata pak njerëz të cilët vinë dhe falin xhumat. Dhe duhet përpiqemi që të mësojmë atyre namazin, të mësojmë atyre agjërimin, të mësojmë atyre zekatin, të mësojmë haxhin, të mësojmë rregullat e fesë islame, se janë mundësi të alhamdulillah. Edhe këtu nuk mund të lëm pa përmendur dhe faktin se ka, domethënë, që më kanë treguar për një rastje, shkon dikush një fshat. Faktikisht ka pas njerëz tjerë para të cilët kanë punuar për shembull në xhami, i kanë ftuar njerëz në fenë islame, kanë ngritur një farë pune, shkon dikush për të zëvendësuar apo për një farë kohë. Dhe fillon direkt. Kush lë namazin në shkafir? Irritohen njerëzit, edhe krijohet një situatë e pakënaqshme. Është kollaj që të thuash njerëzve, ky është shkafira e shkafir. Por e vështirë është që ti bindesh të falë namazin, që të ngresh nivelin dhe besimin e tyre. Se pa dyshim ato njerëz që kanë ardhur në xhami ndjejnë besim. Kanë lënë dynjan, kanë lënë në një farë mënyrë hallë dhe kanë ardhur në xhami, ndjejnë diçka, i shqetëson diçka, i lëviz diçka për të ardhur në xhami. Këtë hajër që kanë këta njerëz ne duhet ta shfrytëzojmë. Këtë grim të hajër që kanë këta njerëz, të rrezë e hajër duhet ta shfrytëzojmë. Dhe jo ta flasim, jo ta shuajmë atë. E ku është një person i tillë në hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ku erdhi delegacioni dhe thanë që ne duam falem vetëm një herë në ditë. Apo vetëm dy herë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pranoi kushtin e tyre. Imagjinoni e pranoni kushtin e tyre. Sepse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e dinte se ata njerëz do ta përqafonin Islamin, e përqafonin Islamin dhe do të bëhen më vonë musliman të rrekët. Edhe pse fillimisht kishin për të falur një namaz, dy namaze e kështu me radhë. Në fakt, vëllezër, vërej dy kahje në xhamatin tonë. Dy kahje cilat, për cilave ne duhet të ruhemi. Një kahje, apo një drejtim, është drejtimi aty të cilve janë të dhënë pas tolerimeve, pas dëshimeve, pas qefeve, pas plotësimit të dëshirave. A thua se feja jonë nuk është shpallur për kundërshtimin e epshet dhe dëshirës dhe të pekave të nefsit. Se në qovë se feja dhe shkonte në gjithka si pas dëshirave të nefsit, atëherë njëriu nuk do të shëndërrohej në adhuruës i Zotit madhërishëm. Dije që rregullat e fesë islame synojnë që ta shkëpusin njëriu nga adhurimi i nefsit, i pekave dhe dëshirave të ti, që të bëhet adhuruës i Zotit madhërishëm. Për këtë arsye, ligjet dhe normat fetare nuk janë lënë në dorë të tekave, dëshirave dhe mentaliteteve të njerëzve, që të përcaktojnë vetë se çfarë është e lishme dhe çfarë nuk është e lishme. Çfarë është halal dhe çfarë nuk është haram. Nuk është lënë në dorë të njerëzve. Ka caktuar shariati. E ka caktuar shariati çfarë është e dobishme dhe çfarë është e dëmshme. Çfarë është më shumë e dobishme se sa e dëmshme? Në mënyrë që të jetë detyrë ose të jetë lejushme. Dhe çfarë është më shumë e dëmshme se sa e dobishme? Në mënyrë që tjetë haram dhe kërruhet njeriu për saj. Të gjitha këto i ka caktuar shëriati. Malje se shëriati ka caktuar dhe kategorit e interesave jetik, dhe gradat dhe shkallët e dobive, duke përcaktuar se kush janë interesat jetik dhe kush janë përsi, për shemot, interesat jetik janë feja, jeta, prejardhe pasardhja, nesli, është mendja, është pasuria. Dhe si pas ta që përmenda dhe rëzera vitën, feja ka përparsin dhe i të tjera dhe. Kështu që shëriati për përcaktimin e dëmës dhe dobis, të mirës dhe të keqes, halal dhe haram, nuk e ka lënë dorën tonë, por gjitha të e ka caktuar vetë. Dhe kur vjen puna që përplaset për shemën, një, përplaset dy dëmë, njërë më i madhë, njërë më i vogël,
dhe nuk mund të shmangen të dy, atëherë do shmanget dëmin më i madh duke pranuar më të voglin, edhe nëse rast shkallën të dëmit i ka caktuar sharia. Edhe në rastin kur përplasen dy dobi, njëra më e madhe, tjetra më e vogël. Përsëri shkallën e dobive i ka caktuar sharia. Dhe në qoftë se nuk mund të arrihen të dyja dobit, do të bëhet më e madh, do pranohet, do bëhet më e madhja, do të realizojnë më të madhen, qofë e duke humbur më e vogla, sepse nuk kemi mundësi të bëjmë të dyja. Pra i ka caktuar shariati. Kështu që shariati synon që ta shpëtues njeriu nga dëshira dhe tekat e nefsit. E në qoftë se për shembull do të shkojnë njerëz masjefeve dhe dëshirave të tyre. Dhe njerëzit në qoftë se do të bëjnë masjefeve, dëshirave dhe tekave të tyre, të dëshironin që, domethënë, harami ta bën halal. Atë që është detyrë, të mos e quni si detyrë. Edhe të mëshoni tolerimeve dhe lëshimeve Zotin Arruajt. Dhe ty është precedent shumë i rrezikshëm, sepse të shonë në liberalizim, të shonë në lënë në regullave dhe normave fetare. Për këta arsye, dietarët tonë kanë dënuar liberalizimin, shturjen, në zjerin e punëve nga besimi, i cilë është bidati i murgjieve, sepse është shumë i damshëm. Mund bëllë vetëm i pytje, përse Allahu lashur e sotë njëriju në dynja? Sëse në dynja, gjendën edhe gjanë që i pëlqen nefse dhe gjanë që nuk i pëlqen nefse. Dhe në këtë mënyrë njëriju vjetë në provë. Se, a do të adhurojnë sotën duke kundërshtuar nefse në ti apo jo? Në shokë se njëriju do të adhurojnë të Allahu lashur vetëm në rastin kur urdrat e Zotit, apo ndalesa që ka bërë Zotit, janë si pas dëshirave dhe tekave të ti, atëherë kjo nuk do të quaj adhuruesi i Zotit. Po do të quaj adhuruesi nefsit. Adhuruesi vërtet i Zotit është ai që adhuron Zotin edhe kur vjen ndesh me dëshirën e nefsit të tij. Prandaj kahja e tolerimit dhe dëshimeve është e dëmshme. Por në vendin tonë, do të thonë, një pjesë e mirë e xhamatit ka qenë dikur në xhami dhe ka ardhur më vonë. Ka qenë dikur, është larguar dhe pastaj ka ardhur. Dhe këta njerëz janë të dhënë pas tolerimeve dhe pas dëshimeve. Se vjen të dobët. Dhe një pjesë, për shkak se vjetrohet besimi, përsëri pëlqejnë tolerimet, dëshimet. Dhe kërkojnë që të shkosh mas tekave dhe dëshirave të tyre. Kjo është e dëmshme. Prandaj, normalisht që ne duhet të synojmë që të bëjmë atë që është më e lehtë për njerëzit. Të bëjmë tolerime dhe dëshime për njerëzit. Po jo aty ku synohen ligjet e kufijtë e shariatit. Jo duke bërë halal atë të cilën e ka bërë të ndaluar shariati. Apo duke bërë si diçka parëndësia të gjatë të cilën shariati e quan dhe tyrë. Kjo është dëmshme, është e papranueshme. Ne jetojmë në kohë vështirë, kur kapja pastajes është e vështirë. Për jamë erë sa të sëmë thotë në hadith, do të vini koha kur i kapur për fejën do tjesë si aji cili ka shtërnguar një sot gjilë zjarë. Prandaj, në mënyrë që të bëhemi adhurues të vërtetë të Zotit, duhet të adhurojmë Zotin edhe atëherë kur kemi të bëjmë diçka që bie ndesh me tekat apo dëshirat tona. Dhe siç dihet, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë hadith, xhenneti është i rrethuar me gjëra të cilat nuk i pëlqen nefsit. Nëse zgjarret xhenemi është i rrethuar me gjëra të cilat i pëlqen nefsit. Kështu që nëse njeriu do të bënte vetëm ato gjëra që i pëlqen nefsit, dhe do të interpretonte argumentet e tekstit fetar në përputhje me dëshirat e tekta të nefsit të tij, duke bërë tolerime dhe dëshime pa hesap, atëherë Zoti na ruajt, do të bënte të fundesën e kësaj hadithi. E këtij hadithi. Ndërsa kahja tjetër është kahja e atyre të cilëve kanë prirje për ekstremizëm. Dhe në fakt të dyja kahjet kanë pjesën për adhurimin të nefsit. Ka u i pare përmendëm që, dhe më thamë, nuk mund të që njëriu të shkëpullë me adhurimi nefësit deri sa të arri që të zbatoj në përpikëmëri i urtët që fetarë dhe i zonë nga ndalesët edhe pse ato bje ndesh me nefësin e ti. Për ndryshë a i bje në një farë mënyrë e lëqyë. Ndonë se nuk e mbje nga fejë i shanë për e sënon besimin e ti. Nësa ka u tjetër, ja du ka u i aty e cilve kanë përjeje ekstreme. Për të ndryshur gabimin me gabim. Ose për të shfaqur ndryshe, ose për të spikatur ndër njerëzit duke sjellë gjëra të cilat janë ekstreme, janë papranueshme, nuk mbështeten argumentet e fesë.
Dhe po përmend një rast në jetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, sa ka e zanë? Ja, 2-3 minuta kemi shumë. Po përmendim një rast në jetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ebu Said al-Khudri radhiyallahu anhu tregon se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i thodhi Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu në sasi ar. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam vendosi që t'u ndante disa prisave. Prisa ose udhëheqës fisësh, krenër fisësh. U zemruan ensarët dhe muhaxhirët dhe thanë përse u ajep krenërve të Nejdit dhe nuk na ajep ato neve. Po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i sqaroi ata. Më pas vjen një person i cili syt i kishe mjaft thellë në grohë në zgavrat e syve. Balli kishte të nxjerrë. Pashtu dhe fytyrën, kokën e kishte të rruar, mjegrën e kishte të dendur. Domethënë kishte shfaqjet e njeriu të devotshëm, gjoja. Dhe i thot pejgamberit alayhi salam, ja Muhammed, i'gili. I thot, unë Muhammed, bëj drejtësi, mbaj drejtësi. Pa imaginoni i dubje si ku mban të drejtësi më shumë se pejgamberi, dhe se gjykonte në mënyrë më drejtë se pejgamberi alayhi salam. Dhe këtu kishin arritur ndjenjat e vetë mashtrimit të këtij njeriu. Pejgamberi alayhi salam thot, wajha, mirëti, i mirëti, nëse unë nuk do të i bindem Zotit, kush ka për t'i bindur Zotit? Mua më ka besuar për njerëzit, Allahu, atëherë si të mos më besoni ju? Dikush kërkoi që t'i nishte kokën ty, thua që ka qenë Khalid ibn al-Walid. Por pejgamberi alayhis salam tha, lërani, sepse prej ti kam përdalur disa njerëz të cilët e lexojnë Kur'anin. Por nuk e kuptojnë, nuk e kuptojnë argumentet të fesë. I mësojnë për mendës, për nuk i kuptojnë. I lexojnë për nuk i kuptojnë. Kurani nuk depërton, thotë në zemër. Kanë për të dalë nga feja, ashtu si kurse delë shi gjeta prej gjahut. Dhe në fakt dolën të njerëz më vonë. Pejgamberi alayhis salam dolën në kohën e Ali ibn Abi Talibit radhiyallahu anhu. Pejgamberi alayhis salam ka përmendur se këta njerëz do të lanë idhujtarët, nuk merren me idhujtarët. Merren në muslimanët. Vrasin muslimanët dhe lanë i dhujtarët. Po të jemë në kohën e të jetë, të jamë i dhujtarët, kam për t'i vrarë si fisi a abit. Dhe në fakt për historia për sërit vetën e saj. Në kohën e Alib Njëzit Alib i Trodhi Allah fa, këta njërë dhe paralizuan i metin islam. Në duke, duke shumë që mu zbatonin fejnë, pareshin ditën, pareshin natën, agjeronin ditën, lexonin mjaft Kur'an, ai sa pejgamberi ka thënë nën lexon namazin tuaj dhe agjërimin tuaj ka shi ibadeteve tyre. Por realisht ata kërkonin të spikateshin, kërkonin që të dalloheshin. Dhe ky është adhurimi i nefsit. Në këtë mënyrë hyn shejtani tek nefsi njeriu. Dhe mendonin se ishin më të mirë se shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Se normalisht rregullat e fesë ishin vendosur. Tauhidi ekzistonte. Suneti ekzistonte. Dhe kërkuaj për njerëzve vetëm që të merren sunetin dhe të apërhapin njerëzve. Por këta nuk mund të spikasin në këtë mënyrë. Dhe kërkonin që të bani diçka ndryshe, të tërhiqin vëmendjen e njerëzve. Qoftë edhe duke u shfaqur me prirje ekstreme. Dhe filluan të banin qafira musliman. Dhe të derdhin gjakun e musliman dhe Zotin e ruajt. Ndërsa një musliman i pastër, në rastin kur është themeluar feja, janë hedhur rregullat e fesë, është bërë një farë pune, e quan veten e tij një ushtar me sukses. Nuk kërkon që spikas. Dhe nuk umson prirjeve ekstreme. Shërben ku të mundesh. Tamam siç ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam në hadith. Ka thënë tuba li 'abdin akhidhu bi 'anani farasihi fi sabilillah. Lum për një njeri që ka kapur për frerë kalën e tij në rrugën e Zotit madhrishëm. E në qoftë urdhërohet që të jetë në roje, do të jetë në roje. E në qoftë urdhërohet që të jetë prapa vit, do të jetë prapa vit. E në qoftë se thon në front, do të jetë në front. Në qoftë se kërkon për të ndërmjetësoj, nuk pranon ndërmjetësimin e tij. Nëse kërkon të ndërmjetësoj, nuk pranon ndërmjetësimin e tij. Për as njëri që nuk njihet, nuk dallohet, nuk spikat, nuk pranohet fjala e tij. Megjithëse pejgamberi e lavdron, pse? Sepse ky njeri është i sinqertë. Tani çfarë duhet bënë këta njerëz që kanë arritur me gjithfarë? Duhet të ishin ushtar, të sinqertë. Mos kërkojnë të spikasin, të dukeshin, të tërhiqin vëmendjen e njerëzve. Duhet të marrë me këmetat e sahabëve kështu me radhë.
Po ata nuk e bën këtë punë. Dhe paralizuan ummetin, Zoti na ruaj për 4 vjet apo 5 vite. Paralizuan ummetin dhe u morën muslimanët. Është një problem që nuk duhet të ndodhë me davetin sot në botën islame. Po marrim si shembull Shqipërinë. Tani, themelimin e davetit në këtë vend. Hapat e para i ndërmorën disa njerëz, e morën dash problemin. I ngriti Allahu me këtë fakt. Ata ftuan tauhid, ata ftuan sunet. Botuan një sër librash. Dhe këto ekzistojnë mes nesh sot. Neve çfarë kush është detyra jo? Duhet të jemi në ushtar të dëgjueshëm. Të saj punë, të saj punë që ka nisur. Të thon njerëzit. Dhe jo të krijojnë barrikada. Jo të krijojnë pengesa. Jo të merrin me tmetrat e njëri tjetrit. Jo të shfaqin prirje ekstreme. Sepse kjo do të jetë shumë e dashur. Dhe adhurimi nefse mund hyjë edhe në këtë formë. Duke kërkuar njeriu që spikas në këtë formë. Se për shembull, shoqëria jonë është indiferente ndaj muslimanëve. Ky është fakt. Dhe ata cilët merren me çështjet fetare janë i pakisë të cilët vinë në xhami. Dhe nëse njeriu prirjet ekstreme i shfaq për të spikatur, për të dukur, për të rrejtë vëmendjen e njerëzve, normalisht mund të jap gjykime të padrejta ndaj muslimanëve, sepse tjerët janë pavëmendshëm. Dhe kjo është problem. E prandaj vëllezër musliman për ta përmbyllur. Po, jashtë të tani përmbyllur. Elhamdulillah, këtu e ekziston suneti, është bërë davën të uhid, është ngritur një farfune, dhe ne duhet bëjmë përpjekje për ta çuar atë përpara. Vetëm në këtë mënyrë do të ecim përpara. Elhamdulillah, Rabbil Alamin, Zoti është mbretësi i mirë.